Bashkiaria organizoi ceremoninë në shkrimit të kartës europiane të barazisë gjinore, duke ndërmarrë kështu një angazhim zyrtar ndaj panimit të barazisë. Kryetari i Bashkisë Lezhë Pierindreu shpreh se gjithnjë ka patur një vëmendje të shtuar në barazinë gjinore dhe respektimin e të drejtave të grave dhe vajzave, duke ju ofruar mundësinë që të jenë pjesëmarrëse aktive në administratën publike dhe vendimmarrje. Ne natyrshëm që do jemi dakord gjithmonë sa herë bëhet fjalë për barazinë gjinore, sepse në disa hapa që edhe në aspektin e politikave qeveritare, por edhe lokale, janë ndërmarrë tashmë. Dhe kanë dhënë efektet e veta. Për këtë arsye unë jam shumë komod sot që jemi këtu, si një ditë për të nënshkru kartën europiane për Brazilin gjinore, dhe për të dhënë edhe ne, më thënë kontributin tonë zyrtar, të nënshkruar tashmë, pavarësisht se përpjekjet nuk kanë munguar dhe efektet nuk kanë mungu pavarësisht nga nënshkrimi i kësaj. Lezhë ka qenë dhe ngjeret një ndër bashkitë bashkë me institucionet e tjera që e ka respektuar në maksimum dhe vazhdojnë të respektuar peshën e grave dhe vajzave në administratën e shtetit. Por duke marrë përsipër përgjegjësinë e firmës, të thotë që ne bëhemi akoma më të përgjegjshëm dhe më jemi në mënë trysni pozitive që i them që ti zbatojmë gjitha ato indikatorët që duhet në këtë raport. Michele Ribota, përfaqësues i UN UIMEN, falenderoi Bashkinë Lezhë dhe kryetarin Dreu që u bashkuan bashkive të tjera që kanë nënshkruar kartën europiane të barazisë gjinore. E përshëndetën këtë ceremoni edhe drejtues të tjerë të institucioneve vendore dhe gra aktiviste në shoqatat ndryshme dhe administratën publike të Bashkisë Lezhë. Kemi arë sot në një aktivitet për të nënshkruar kontratën e barazisë gjinore. Ky është një kontratë të cilën shumë nga bashkitë e Shqipërisë e kanë nënshkruar. Në një konferencë që unë isha në Tiranë, shoh 16 bashki emrat e bashkive që kishin nënshkruar dhe nuk shoh emrin e bashkisë Lezhës. Në bashkinë Lezhë nuk ka nevojë ta themon, shumica janë vajza dhe gra. Shumë drejtoreshë të institucioneve në qarkun e Lezhës janë vajza dhe gra. Për fat të mirë, edhe në familjet tona, roli i bashkëshortes, i nënës, por dhe i vajzave tona, është rritur një lëshëm. Në bashkinë Lezhë ka shumë gra dhe vajza, të cilët janë jo vetëm të punësuar në administratë, por po të marrim këshillin bashkiak, rreth 20% e anëtarëve të këshillit bashkiak janë gra dhe vajza. Gjë që të regon atë prioritet që është dhënë dhe që në nënshkrimin e kësaj kontrate kam bindur plot që do të thellohet më shumë në mënyrë që kjo barazi të shkoje tamam 50-50. Jam plotësisht e realizuar dhe krenar për atë luftë të gjatë që arritëm deri këtu. Ishte edhe po mos të nënshkrunte sot kjo marrëveshje, kryetari i bashkisë sot në mandatin e parë ka ngul kam që 50% e grave të jenë pjesëmarrëse. Me pas nga kryetari i Bashkisë Lezhë Pierindreu u bën nënshkrimi i kartës europiane për barazinë gjinore. Me nënshkrimin e kësaj karte, Bashkia Lezhë u bashkohet 205 bashkive nënshkruese në 36 shtetet e Europës, 16 prej të cilave në Shqipëri, të cilat ndërmarrin përgjegjësi e veprime konkrete në barazinë gjinore dhe fuqizimin e të drejtave të grave. Ky aktivitet u organizua me mbështetjen e Bashkisë Lezhë dhe projektit të përbashkët të kombeve të bashkuara Bashkimi Europian për Barazinë Gjinore në Shqipëri, financuar por nga Bashkimi Europian.